Shikues të nderuar mirë mbrëma, jemi pra bashkë në kuadër të magazinës Lajmet e Fundit në RTK. Tek pjesa tematike dhe sonte do të fokusohemi në krizën energjetike që ka përfshirë vendin tonë. Do të sjellim tek ju një intervistë të realizuar më herët me kryetarin e Komisionit Parlamentar për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti, Ferhat Shala. Do të sjellim edhe lajme të tjera që shënuan ditën e sotme, por fillimisht ju ftojmë të ndiqni titujt kryesor të këtij edicioni. Vazhdon kriza energjetike në vend, reduktime të gjata të energjisë elektrike në disa pjesë të vendit deri në 10 orë pa rrymë. Kuvendi I Kosovës nesër debaton për krizën energjetike në vend. Kryeministri Kurti fajson qeveritë e kaluara për gjendjen e krijuar. Presidenti Kroat Zoran Milanovic pritet me nderime të larta shtetërore në Kosovë, thotë se pa përfshirjen e Kosovës, Ballkani I hapur është I kotë. Për hapje masive variantit Omikron në botë, shtetet të ndryshme vendosin masa dhe kufizime të reja për t'ja ndalur turin. Fillojmë tani më gjërësisht me materialet e përgaditura. Presidenti Kroacisë Zoran Milanovic tha sot në Prishtinë se Ballkani hapur nuk është racional nëse nuk e mbulon edhe Kosovën në mënyrë të barabartë me shtetet e tjera. Këto komente presidenti Kroati bëri gjatë vizitës në Kosovë ku prit me nderimet më të larta shtetërore nga presidentja Vjosa Osmani, e cila tha se iniciativa që nisi si mini Schengen në Novi Sad ka shkelur parimin e gjithë përfshirjes dhe trajtimin e barabartë rajonal. Në Prishtinë presidenti Kroat Milanovic u takua edhe me kryeministrin Albin Kurti dhe kryetarin e kuvendit Glauk Konjufca. Me ceremoni të larta shtetërore, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani priti të entën homologun kroat Zoran Milanovic. Pas takimit një orësh me dyert të mbyllura, dy presidentët ju drejtuan gazetarve, ku folën për bashkëpunimin e ndërsjellë e sigurinë në të dy vendet. Osmani e Milanovic, qëndrimet I patën të njëjta edhe për Ballkanin e hapur, për të cilën dy presidentët thanë se Kosova nuk e ka vendin aty pa njohjen nga Serbia. Derisa Serbia ka rol kyç në këtë iniciativë dhe nuk e njeh Kosovën, natyrisht që ne nuk mund të presim nga presidenti Vučić që ka qëllime të mira në raport me shtetin ton apo në raport me rajonin. Përveç se Kosova duhet të trajtohet e barabartë, presidenti kroat theksoi se Serbia duhet ta njohë edhe pavarësinë e Kosovës. Gjithsesi duhet të kemi të qartë se cilat janë qëllimet, por Serbia duhet ta njohë Kosovën. E kemi parë situatën kur bëhet fjalë për Beogradin. Në rend të parë, mendohet se ndoshta nuk është mirë nëse qeveria ndryshon shpejt në zgjedhje sepse ndonjë qeveri nuk do të dedikohet në ndonjë çështje sepse ndoshta ndrohet qeveria dhe ndoshta kjo është një arsye sepse nuk pranohet pavarësia e Kosovës. Gjithsesi, në Serbi kemi qeveri të njëjta, por nuk pranohet pavarësia e Kosovës. Do të thotë, çfarë do arsyetimi të mos pranimit të pavarësisë së Kosovës nga ana e Serbisë është I thatë. I pyetur nëse Serbia do të antarësohet në Bashkimin Evropian pa e njohur Kosovën, Milanovic u shpreh se ka bindjen që qeveria aktuale serbe don që të qëndrojë në pushtet dhe nuk e ka prioritet integrimin evropian. Milanovic I premtoi homologës kosovare se do të punojë në njohjen nga 5 shtetet mosnjohëse të Bashkimit Evropian. Për njohjet foli edhe Osmani, e cila ju përgjigja shpërish presidentit Bexhet Pacolli për një njohje të mundshme. Duhet ta mbrojmë diskrecionin, që shpesh herë kërkohet edhe nga vetë shtetet me cilat po bisedojmë, deri në marrjen e vendimit. Kushdo që për interesa personale ose çfarë do qofshin ato, tenton që të bëj publike përpjekjet tona drejt njohjeve ende pa u arritur rezultati, për fat të keq vetëm dëmton interesin e vendit. Pas Osmanit, Milanovic takoi edhe kryekuvendarin Glauk Konjufca, të cilët diskutuan për aktualitetin politik, pandeminë, situatën energjetike, ekonominë e zhvillimet rajonale. Milanovic nuk e la pa atakuar edhe shefin e ekzekutivit Albin Kurti, që gjithashtu diskutuan për bashkëpunimin me dy shteteve. Milanovic ka lavdruar Kosovën për numrin e të vaksinuarve me vaksinën anti-Covid. Kuvendi I Kosovës ka mbajtur sot seancën më të shkurtër ndonjëherë. Ligjvënësit u mblodhën këtë të njëjtë vetëm për një pikë të rendit të ditës e që ishte votimi në lexim të dytë.
projektligjin për inspektime I cili kaloi me 67 vota për dhe 10 kundër. Por dallim nga kjo seancë, deputetët do të mblidhen sërish nesër në seancën e cila pritet të jetë maratonike me që ligjvënësit do të trajtojnë 38 pika të rendit të ditës. Pesë prej tyre janë marrëveshje ndërkombëtare që kërkojnë 2/3 e votave të të gjithë deputetëve. Ndërkohë pritet të bëhet edhe zgjedhja drejtorit të Agjencisë kundër korrupsionit. Ndër pikat e tjera të rendit të ditës, si pikë e fundit është rënditur debati parlamentar për krizën energjetike në vend. Ndërkohë për krizën energjetike në vend u foli edhe në mbledhjen e 50 të qeverisë së Kosovës. Para kabinetit qeveritar, kryeministri Albin Kurti tha se fajin për gjendjen energjetike në të cilën ndodhet vendi e kanë qeveritë e kaluara, derisa tha se po punojnë me krejt kapacitetin që kanë për ta përmirësuar situatën. Në mbledhjen e sotme, qeveria e Kosovës miratoi edhe strategjinë për kontrollin e pandemisë dhe projektligjin për policinë ushtarake të FSK-s. Pari ekzekutivit Albin Kurti para kabinetit qeveritar derisa ka lavdruar punën e ti, kritikoi qeveritë e kaluara. Kurti ka fajsuar këta të fundit për krizën aktuale me rrymën. Do në se ndodhemi në një krizë të vështirë energjetike, po bëjmë gjithë qëfar mundemi e krejtë qëfar dim që të dalim me sa më pak humbje e dëme prej saj. Ndërkaq, ata që për dështimet e tyre për dekada kërkojnë llogari nga ne, që sot shënojmë 9 muaj në qeveri, duhet më parë të shohin vetën në pasqyrë. Kurti tha se menaxhimi I pandemisë në vend është në nivel dhe se pas 9 muajsh janë vaksinuar 60% e popullatës. Në këtë rast është miratuar edhe strategjia shtetërore për parandalimin, menaxhimin dhe kontrollin e pandemisë. Dokumenti është hartuar në bazë të dhënave të siguruara nga institucionet relevante, që nga fillimi I pandemisë me COVID-19, si dhe nga raportet e tjera të hartuara gjatë kësaj periudhe. Ekzekutivi miratoi edhe projekt ligjin për policinë ushtarake të forcës së sigurisë së Kosovës. Dhe është hera parë që statusi dhe misioni I policisë ushtarake rregullohet me listë veçantë. Duke marrë parasysh faktin se synimi I Kosovës është antarësimi në NATO, rregullimi I misionit dhe statusit të policisë ushtarake me ligj është një hap drejt realizimit të këtij synimi strategjik të Republikës së Kosovës. Kryeministri Kurti foli për rritjen ekonomike, për çka tha se ajo pritet që të mbërrijë deri në 9.9% në fund të këtij viti dhe se gjatë kësaj periudhe janë punësuar mbi 10.000 persona. Tjetër projekt ligji miratuar është edhe ai për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për akcizën në produktet e duhanit. E kriza energjetike në vendin tonë nuk pritet të marrë fund shpejt, kjo për shkak të disa faktorëve, derisa përgjegjësit thonë se zgjidhja vetëm mbetet kursimi I energjisë elektrike. Gjendja nuk pritet ta zbusin as 20 milion euro të ndara nga qeveria për të mbuluar koston e importit, pasi që vështirësi posjellin edhe defektet brenda sistemit energjetik. Kështu, deri më 20 janar, nuk pritet që të rikthehet në funksion njësia e dytë e blokut Kosova B. Ngritja e çmimeve të importit të rrymës, kriza energjetike në vendet e rajonit, avarit me njësinë e dytë të blokut Kosova B dhe kërkesa e madhe për konsum, janë disa nga faktorët që japin pak shpresë për dalje nga kriza me energji edhe për një kohë në Kosovë. Për krizën me energji, Ministri I Ekonomisë Artane Rizvanoli ka folur në konferencë për media së bashku me drejtorin e Kekut dhe atë të Kecit. Tani çmimet janë ngritur, me datën 21 kanë arritur, dhe më thonë para 2 ditësh, kanë arritur 420 euro për megawatt orë për kërkesën bazë, ndërsa në kohën e pikot ose kulmit të kërkesës për energji elektrike kanë arritur deri në 515 euro. Këto janë çmime mesatare. Do me thonë, kemi tani më një rritje 7 fesh në krahasim me çmimin normal të energjisë elektrike në tregun evropian. Drejtori I Kekut, Nagib Krasniqi, tha se deri më 20 janar nuk pritet të rikthehet në funksion njësia e dytë e blokut Kosova B. Prisha në votojnë në turbinës të shumë ujë, është në një natyre pak më seriose, dhe ne kemi jemi bashkëpunim me kompaninë si cila është produse e turbinës, dhe cila është të mundu që sa më parë të dëgojë ekspertin e saj që të në asistojë dhe që të mundimbojnë në reparimin e turbinës, të këtëjnë ato në natyre. Plani I rezultimit ka qeni tjilë që të mundet që edhe konsumatorë mos t'i penalizaj shumë,
por gradualisht të menaxhohet asërtimi i energjisë, pjesë tjetër duhet me balancu në përmjet mekanizmat që kushti ka në dispozicion. Qeveria Kosovës ka ndarë 20 milion euro për mbulimin e kostos e importit të energjisë elektrike nga Korporata Energjetike e Kosovës. Ashtu edhe si që ishte paralajmëruar që nga mbrëm, Keci ka filluar të aplikoj reduktimet të energjisë në të gjithë Kosovën. Në njoftimin e kësaj kompanie u tha se reduktimet do t'jenë nga 2 orë, por në disa zonë në Prishtinë dhe në pjesë tjera të Kosovës ka pasur reduktime edhe për orë të tëra. Reduktimet e energjisë elektrike po u shkaktojnë probleme dhe dëmet të mëdha edhe bizneseve në vendin tonë. Furnizimi i paqëndrueshëm me energji elektrike në Kosovë po cënon zhvillimin e bizneseve. Kjo pasi mungesa energjisë elektrike po shkakton humbje të mëdha, e tillë është edhe një nga kompanit prodhuese në vend, e cila thot se dëmi i përlogaritur vetëm për sot si pasoj e mungesës e energjisë elektrike është rreth 3.000 euro. Na kryesisht prodhimin e kemi jemi në varë prej rrymës, prej energjisë elektrike. Sot kryesisht për me fillu procesi i prodhimit, na duhet kohë dikon 2 deri në 3 orë para se me fillu prodhimi me shumë linjat e prodhimit për mundëse. Edhe sot, si zakonisht që fillojmë prodhimin ora 8, tamon kemë fillu prodhimin ora 8 më nxesit, dikun mas një 15 minuta u ndërprej rryma edhe nga ka shkaktu domet maja si në prodhim komplet. Përveç në prodhim, ndërprerja e energjisë elektrike pa paralajmërim po shkakton dëme edhe në makineri, por edhe dëme në shitje, thot ai. Për vështirësit që po përballën këto biznese, foli edhe Djellza Zeqiri nga Oda Afarizmit të Kosovës. E rekomandimi kryesor i juni është që të përpilohet një plan operativ se si do më thonë kome funksionu kecë këto dit me reduktimet e energjisë elektrike. Kjo të tja letëson të shumë edhe punë në biznesit në mënyrë që i njëti ta planifikoj ditën dhe do më thonë aktivitetet e ti gjatë ditës. Kurse njohësi i qështje se energjisë Hamdi Malushi në RTK ka bërtë ditur pasojat për ekonomi dhe në anvisëri si rezultat i krizës energjitike. Falimentim të kompanive rentabile që po flasë kryesisht janë në fushën e eksportit shërbime vjash venit, që s'kanë asni shansë me mbjetu pa energji. Kurse Kec ka dalë me sqarim rreth informimit të qytetarëve për reduktimet me energji elektrike, ku kanë njoftuar se këto ndalesa si pas planit do të vazhdojnë të jenë rreth 2 orë për secilin grup të konsumatoreve në periudat të ndryshme të ditës. Dukuri që po pengon kyçjen në kohë të grupeve të caktuara, janë ngarkesat e mëdha që po shfaqen në dalje gjatë këtij procesi. Me ndërprerje të energjisë elektrike po kanë probleme dhe qytetarët e Ferizajt. Atje shumë qytetarë ankohen edhe për cilësinë e dobët të rrymës, derisa bizneset kanë hallet të tyre. Ndërprerja e energjisë elektrike ditëve të fundit po paraqet problem shumë të madh për të gjithë qytetarët e sidomos për bizneset, të cilat e thonë se në këtë kohë edhe të pandemisë, mungesa e energjisë elektrike rrit edhe më shumë kostën e shpenzimeve. I kemi një zgjidhje të vetë me një gjenerator, ku na furnizon, po është problematika që shpenzimet janë të mëdha në shërbime. Qytetarët po ashtu shprehen se duhet sa më parë të bëhet një zgjidhje që të mos ketë reduktime më të mëdha. Ka vështirësi shumë të mëdha, mirë po sa të harxhitëm, çfarë është më keq për neve. Do të thonë tash po kthehet para 10 vjetë që kemi pasur. Po kjo është pak e vështirë valla. Edhe këtu është, si me thonë, shkaktojnë këgja probleme, sidomos edhe në ekonomi, edhe në ekonomi familjare dhe gjitha. Kjo është një farë problemi këgja i madhë, dhe ka arë si, po thuat është që ka arë si kjo krizë globale. Në Ferizaj, disa lagje janë ankuar se kanë problem me kualitetin e rrymës, nga se nga rryma e dobët nuk punojnë shumë pajisje. Edhe Komuna e Prizrenit po përballet me mungesë të theksuar të energjisë elektrike. Qytetarët e lagjeve të ndryshme ankohen për mungesë rrymje deri në 10 orë, ndonse shprehen se janë paguës rregull të faturave të energjisë elektrike. Domet e konsiderueshme mungesa e rrymës po u sjell edhe bizneseve në këtë komunë. Reduktimet e gjata të energjisë elektrike po sjellin mjaft telashe edhe në komunën e Prizrenit.
Qytetarët shprehen të pakënaqur me mungesën e rrymës në këto ditë të acarta të dimrit. Gjen me dru, mirë po edhe nëse ndjes me dru, duhet pompa e ujit duhet me qarkullu me rrym. Kur qarkullon pompa ujit, s'ki edhe me dru që mund të zejë. Pra në 5 orës, 4 e gjysë deri, dhe më thënë 6 orës këna posë. Ka 10 orë, 12 orë, sot 15 orë, halos ka orë. Pejtjeje, kemi kërgjëna buks kemi ku me bo. Dëme të konsiderueshme me mungesa e rrymës po sjellë në biznese. Ditën e djeshme kemi pas dhe kon 5-6 orë, nuk kemi pas vërtet rrymë, edhe kur ka orë shumë e dopt rrymëa, si që pesheni edhe kemi thirë servisin për me regulur popat, nuk kanë qenë gjendje me atë rrymë e punu edhe kanë bëhë djegë, në kanë bëhë të gjashët më dhajë. Pa forësisht bjanë rrymëa 1.000 dhe 1.200 euro, e pagujmë gjdo muje rrymë nuk kena, klientela largohet, nuk kena qysh me qita as kofe, as shaj, as shërbim, s'kena qysh me bo kur nuk ka rrymë. Neve nuk na intereson se kur edhe ku blehet rrymëa, për dhe sa jena pagu së tregull, na duhet që me posë rrymë. Vetë agregatin e ndeza, me gjithë se vetëm për rastet urgjente, se s'muj me punu diqka ma gjata, e na shkakton shumë dame në mjetë. Me gjithë çmimin e lartë të faturave të energjisë elektrike, qytetarë dhe biznesmen thonë se investimet në mirëmbajtjen e rrjetit të energjisë elektrike janë minimale. Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka fajsuar qeverinë Kurti për problemet me furnizim me energji elektrike në vend. Ai në një postim në Facebook ka thonë se qytetarët nuk ja kanë borxh kryeministrit Kurti dhe partisë që ai drejton që të mos kenë rrymë. Për këtë dimër po e shohim, reduktime tërë të ftoft, por si do tjetë dimri ardhë shumë me këta njërëz e me këtë mendësi, pyet Haradinaj. Dhe ja shku së ndëruar në kuadrë të bisedës në studio, në kuadrë pra të magazines informative Lajmet e Fundit, sonte do të bisedojmë për krizën energjetike në vend dhe mysafire kemi zotin Ferhat Shala, shkryetari Komisionit Parlamentar për Ekonomi, Industri, Ndërmarsi dhe Tregti. Zoti Shala, mirë se erdhët dhe faleminderit shumë për prezencën. Mirë mbrëma dhe faleminderit për ftesën. Atëherë, kësaj ka nisur tashmë zyrtarisht pra reduktimet e energjisë elektrike si pasojë e krizës së paralajmëruar energjetike, që është rezultat i mungesës së mjaftueshme të prodhimit nga Kosova dhe pamundësisë fakt për të importuar nga jashtë. Qeveria në fakt ka ndarë 20 milion euro për importin e energjisë elektrike, por vendi po përballet tani me reduktime sërish, a nuk është e përballueshme kjo shumë apo ka probleme tjera? Ideja dhe problemi që sot ka, si me thonë, shpërfaq tërë problematike në kësaj, është në të parë mungesë e një planifikimi ndër institucional për një situatë të tillë energjetike. Pra, mungesa planifikimit ka sjell deri te kjo që sot dje po vazhdojmë me reduktimet që po na përsëriten tash pas më shumë se një dekadë, të cilat po thuaj se i kishim hjek nga agjenda e përditshmëritë tonë, edhe si shoqëri, edhe si shtet, po edhe si familje tonat. Pra, po na kthehet terri, po na kthehet reduktimi i energjisë në një periudhë kur nuk do të duhej të ndodhte në asnjë mënyrë. Pa marrë parasysh që vërtet ka një krizë globale, ne kemi pasur mundësi dhe gatishmëri që do të duhej bërë përgatitjet me kohë, sepse kriza nuk ka ardhur brenda ditës, sepse kriza nuk ka ardhur brenda natës, sepse kriza nuk na ka ndodhur vetëm ne, por jemi vonuar jashtë çdo parametri institucional në hapat përgatitor dhe në hapat planifikues. Dhe sot e kemi këtë gjendje tepër të vështirë, edhe këtë e kemi pothuajse në fillim të sezonit, në fillim të sezonit dimror, ku edhe mund të kemi probleme hala më të mëdha për shkak që mos përgatitjet e mira mund të kemi edhe probleme të tjera të natyrave ndryshme teknike ose organizative tek prodhuesit e energjisë. Ndarja e buxhetit që ka ndodhur nga qeveria, me thotë të drejtën, nuk është as shumë e vogël, është jashtëzakonisht e lartë, kur e shef se kujt i dedikohet dhe është hala më e dhimbshme dhe më e rëndësishme sepse kjo ndarje buxhetore ndodh jo me sinqeritetin e duhur, jo me transparencën e duhur dhe jo me destinacionin e duhur. Pra, Keku sot nuk ka nevojë për mjete, sepse Keku as nuk importon e as nuk blen rrym. Keku është prodhues me ligje rregulluar kjo punë. Pra, i ndihmohet Kekut
me rekomandim që keku të ndihmojnë një ndërmarje tjetër private, e njohur historia tashmë, e ditur, por që parimisht qeveria Kurti, duke dashur të mbuloj atë retorikën e saj, atë propagandën e saj të vjetër, atë demagogjin fatkeqësisht të saj, që nuk do të ndihmoj dhe do të veproj këtë ndryshe me ndërmarjet shërbyse të energjisë, tash ka orë par një situate kur duhet ta subvencionoj për mes portës e dy duke mundu që të maskoj këtë ndim. Ndihma është shumë e madhe, por që konsideroj që prap situata nuk është zgjidhë. Sepse janë edhe shpenzime tjera në sektorin energjisë që po jep qeveria, por gjithmonë për mes portave të dyta të treta, e një pjesë të madhe, po kaqë sa ka nda për kekun tashmë është shpenzu për pjesën të i dhënë për mes shfrytëzimit të logarive të kostit, dhe një pjesë madhe po planifikohet po ashtu të jepet në organizatat të ndryshme. Zoti Shala, si mund të justifikohet arsyetimi i qeverisë që qytetarët përshpenzojnë te masë energjinë elektrike? Kjo është tragjikomike në këtë situatë, kur institucionet e vendit dalin me qëndrimet e tila, për arsye se qytetarët kanë shpenzu edhe vitin e kaluar. Ashtë të minunit banorë, shambull, konkretisht kërë qytet, apo cilisht të sensa të justifikimi? Është gjaja ma elementare që mund të verifikohet gjithë shpenzus. Sëd, teknologjia ka shku në atë shkallë dhe ka në Kosovë, dhe janë duke operu në Kosovë, që qeveria ka mund të adin me kohë sa ka shpenzu se cila familje, se cila ndërmarje, se cili prodhus, para prakisht vitin e kalum, nga data cilën dëshiron të adi, pra gjatë sezonit të dimrit. Pra të gjitha shënimet, e shpenzime për vitin e kaluar, janë pëthuj se kompatibile të njëta, me një ndryshim krejtësisht të vogël në relacion me këtë që pëndodhë tash. Pra, nuk është diçka e re, pjesa e konsumit, është një arsyetim, thash, i skajshëm, i panevojshëm, po mungesë totale e një planifikimi. E ka ditë qeveria Kurti, e ka ditë gjitha institucionet që mirën me sektorin energjisë, sa shpenzën kryqyteti, sa shpenzën Kosova, energji, në sezon dimri, sa në sezon vjeshte, sa në pranver e sa në ver. Dhe i kanë ditë saksisht sa është konsumi, por e kanë ditë edhe sa është kapaciteti prodhus. Pra, kur i din dy parametrat, bazek, historikisht në 10 vjetët e fundit spakut janë stabil të matëshëm, atëherë thjesht ka qenë të bëhen pregaditjet e nevojshme me kohë për një situatë të paralajmëruar të krizës. Dhe përsëri ju e thatë në hyrje që mungesë të importit. Jo, ka rrymë, ka çmim të lartë. Dhe duke i pa shpenzimet, dhe duke i pa që nuk është e përgatitur qeveria për këtë fazë, nuk ka planifikuar mjetet, do thotë, ka dhënë sinjalin që mund të filloj reduktimi. Pra, nga pjesa e parë, para një javë në konferencë shtypi, kur e pam kryeministin të thonë, bleni batanie dhe mos luni lojra PlayStation, tash ka dhënë sinjalin, po jo publik, që duhet fillon reduktimi. Dhe nuk kishte më ardhë ky reduktim, pa një pëlqim institucional zyrtar të shtetit. Pra, kompania shërbyse nuk merë vendime pa konsultim. Këtë e thamë edhe të konfirmuar, sepse javën e kaluar e patëm në raportim në Komision Ministrën, dhe unë personalisht e pyta, a keni kontakte me kompanitë shërbyse të rrymës? Në tha po. A jeni duke bisedua, në tha po. A jeni marë këto hapa, dhe thotë gjithë shka ka qenë, vendimet e funit kanë qenë në harmoni dhe në pajtushmeri nga zyra e kryeministit. A është e mirë a keqe, e vlerësojnë qytetarët. A ndodhë kënë kështu në rajon, shumë pak vene e gjanë që kanë reduktim të tilë, që dhe mos në Evropë nuk ka aktualisht. A o dashtë në gjenë neve... Dishtë të prajemruar Macedonit në Veriut, nësës... Aktualisht nuk ka. Unë nuk mund parashëf qëka do ndodhë në shtetet tjera, por nuk ka. Do thotë, ne jemi të parët, jo vetëm në rajon, po dhe në kontinent, që po fillojmë një situatë, ku vetëm situatën e pas luftës, me kreta shkatërim dhe djegje, e kemi pas një situatë të tjilë. Zotë Shale, duke marë parasysh këto paralajmërime e kohëve të fundit për një krizë të tjilë energjetike, ju e një drejtuesi komisionit parlamentar, a është bërë, mendoj, një presion si komision parlamentar ta mbani më përgjithë se
qeverin për sigurin me energji elektrike? Sa të drejta, ne kemi pasur në raportim ministrën e zhvillimit ekonomik, kemi kërkuar, ka raportuar, po ashtu kemi qenë pjesë edhe një takimi tjetër të një dëgjimi në strategjin që unë do këtë punu, dhe kemi ngritë shqetësimet tona edhe në komision, po kemi ngritë shqetësimet tona edhe tek regulatori energjisë, kemi ngritë shqetësimet tona edhe tek kosti, po veçanërisht kemi kërkuar nga ministra një menaxhim më efikas sa i përket ndërmarrjeve publike në këtë rast të KEK-ut. Aktualisht janë jashtë funksionit, si më thonë, ekipet e mira, aktualisht janë të pa kompletuara ndërmarrjet publike, veçanërisht KEK-u me bord të mirëfillt, profesional dhe ligjor, aktualisht ka një situatë kaotike në fushën e menaxhimit kjo qeveri, e veçanërisht Ministria e Zhvillimit Ekonomik që menaxhon me ndërmarrjet prodhuese energjetike dhe raporton para institucioneve të vendit dhe parlamentit për ndërmarrjet publike. Pra i kemi një situatë jashtë çdo parashikimi, keq të udhëhequr, keq të menaxhuar, pa asnjë lloj planifikimi, sepse oja e një problemi ekonomik, e një situatë e tillë është planifikimi me kohë. Sot nuk kemi planifikim buxhetor për këtë punë që po ndahen, të po ndahen me vendime ad hoc të qeverisë. Pra ne sa po e miratum ligjin dhe nuk kem para po asgjë për krizën energjetike në projekt ligjin për financa për vitin arshëm. Edhe këtë mund në thojnë në mars, prill, kur nuk do të kenë parës e do të kërkohet ndaj se kena para po. Amo kriza energjetike ka ma shumë se 8 muaj që është paralajmëru në rajon dhe në botë, dhe ne jemi prapë largë planifikimit, largë pregaditjeve, largë krijimit të trupave emergjent, krijimit të një planit veprimit për situatën aktuale. E potencuar, zotë Shala, pak ma heret që Kosova nuk ka qenë një situatë të tjilë, thuajse për një deka, që farë ndodhe tani? Është nevojshme ndoshta për një sqarim për qytetarët. Çfarë po ndodh konkret? Në një është një situatë ku qeveria me kuadrat që ka pru në gjitha ndërmarrjet, në gjithë sektorët energjetik, do thotë ka bën një ndryshim të shpejt, të pamenduar, pa planifikuar. Është çështje e kapaciteteve njerëzore, edhe aspektit përgatitor, planifikimi njerëzit, kuadrat e bëjnë. Është pjesë e menaxhimit. Po sa prap ne vetëm këtë vit kemi shtu kapacitetet prodhuese, po do me arsitu pse është aspekt njerëzor. Ne këtë vit kemi, për aktualisht, kemi rreth 80 megawatt energji elektrike që prodhohet nga burimet alternative të erës. Pra, kjo qeveri e ka gjetë një burim shtesë që s'ka qenë më herët. Pra, kjo qeveri, jo vetëm që ka gjetë pa pregaditur të rinin, po e ka gjetë nga pjesa ma heret e qeverisë, kur ka qenë qeveria Mustafa, kur unë kom qenë ministeri mjedisit, ne kemi dhonë licencat për veprimtarin e energjisë alternative dhe tash në përfat tonin të mirë. Me gjithat, tash mu kanë hy në funksion dy lote ku prodhohet prej 35 plus 35, dhe thëtë 70 plus disa mini hidrocentrale, janë 80 megawatt prodhim të energjisë elektrike, shtesë që i ka kjo qeveri, si me thotë, bonus për shkak të situatës. Dhe kjo prap nuk ju ka gjetë në këtë situatë mjaftushme. Dhe pritet me hyjë në funksion, sigurisht dhe një 35 megawatt shumë shpejt, sepse është dhëma në fund leja mjedisore e lotit të tretë në shalë të Bajgores. Pra, ju vetëm që kemi totalisht pa planifikim për kundër prodhimit dhe kundër rritjes prodhimit vendor, ne kemi ramje dhe kemi, si me thonë, pa planifikim dhe kemi krizë energjetike. Pra, është qështje mos planifikimit, është qështje mos organizimit, është qështje pa afsis menagjuse dhe koordinuse ndër institucionale. A ka mund të evitohet kjo krizë? Po, si kur të kishte një planifikim që në vjeshtën e hershme, si kur të kishte një plan veprimi, si kur të kishte një analizë të situatës ku dhe shkojmë, si kur të kishte një rezultat publik dhe një transparencë të komunikimit, si kur të mos merrej me të kaluarën, po të shifte veprimet e tashme dhe të ardhme, sigurisht që nuk dhe ta kishim këtë situatë. Por tërë mekanizmi i qeveris kurti është marë, duke analizu, duke studiu, duke hartu, po shqyqeni, në kulmin e krizës, dë vetëmën zgjidhje alternative e kanë, po
po hartojmë strategji 2022-2032. Pra strategjia që ka fillu me grupet ekspertve që këtë në regullë. Kur na kemi strategjin aktive, është... pra ne kemi kulmin e krizës globale, vendore dhe ndërkëntare, tani komplet kapacitetet e Ministrisë e Zhvillimit janë të fokusuara, ato që mirën me energjin, në hartimin e strategjisë. Po do duhej që mëtit fillon të ngritja trupave profesionale që do të bëni një plan të veprimi emergjent, masat, veprimet, kapacitetet. Planifikimin në nënkupton edhe lidhjen e kontratave me kohë për burime energjetike, për furnizim. Planifikimin në nënkupton përgatitjen e fondeve. Planifikimin në nënkupton koordinimin ndërshtetëror me Shqipërinë, me Maqedoninë, në asnjë formë, në asnjë rast. Asnjë lloj marrëveshje, as diskutimi deri në dy javët e fundit nuk ka pas përgatitore me asnjë shtet rajonit. Asnjë lloj kontrate e re për furnizim, kur po pritet kriza, nuk kemi pa. Për kundrazi, na ka gjetë total të papregaditun, pa kontrata, pa lidhjet me, pa koordinim me shtetet fëqini, pa bashkëpunim, sepse kemi mujtë të bashkërendojmë veprimet spokut me Shqipërinë, sepse prodhuesit e hidrocentraleve që është, që me thonë, me pasra në rajon me ujë, Shqipëria dhe me hidrocentrale, të kombinoheshin dhe të kishim një situatë pak ma qartë, pak ma lehtësuse. Sot nuk e kemi. Asni takim në nivelin zyrtar të lartë, për këtë problematikë, hala se kemi Shqipërinë, lere mu me Maqedoninë i kanë dhe teori tjera. Si qeverisë institucionet Kosovës përfshirë dhe pozitë, opozit, cili do të jetë arsyetimi para qytetarve në shekullën 21, pohime në vitin 2022, kemi këto krizë dhe këto situatë me probleme energjetike? Tash, kjo situatë bëhet hala me e madhe, kur parimisht qeveria po futet në një krizë të madhe, sepse tash efektet janë të larta edhe në ekonomi, edhe të kategoritë sociale, edhe të kategoritë prodhuese. Edhe të marë parasysh situatën e pandemin. Situatën e pandemia është jashtëzakonisht... Që ka rënduar të masë, rënduar të situatë. Dhe nuk mund të mbulohen të gjitha këto goditje me skema vetëm sociale, vetëm me ndarje të skemave sociale, me buxhet social që është orientu që është shumë e nevojshme. Pra dash të kehet një fokus, një grup profesionistësh të parashohin problematikat e zgjidhjes së ekonomisë, të shihet si mund të ndihmojnë ndërmarrjet e vogla të mesme, e veçanërisht, paralel me pandeminë, do duhet të trajtuar çështja e krizës energjetike. Ne shohim sa kemi kapacitete prodhuese, sa i kemi në gjendje teknike, pajisje dhe impiantet e prodhimit të energjisë, sa i kemi rezervat e lignitit, sa i kemi të terura ato, sa mund të parashihen, që qëni, janë në program, inxinjerik dhe teknik, renovimi disa bloqeve. Nuk kemi asni levize, asni pregaditje, do të mund të bëshin renovimet para se morë kriza. Pra, kjo është planifikimi, e jo sot në thuhet e kem plan, ndoshtë ta me renovu edhe një blok, do të me dalë për sistemi tjetëri. Por e ke ditë që 6 muaj, u dashtë në alet, po në verë ose në vjeshtë rënë. Po pikërisht deshta do lidhem rikthimin funksionit bloqeve të termocentraleve të Kosovës B, thua që pritet ta stabilizojnë fakt përmirësimin me energji elektrike, po sa do të jetë e qëndrueshme. Kto kanë qenë prodhim, kur gjë nuk është e re kjo. Unë qëndrueshmërinë e termocentraleve do të thosë është diçka e njohur, por unë e di që njëri spakut penisive ose bloqeve ka kohën kur duhet hyhet në remont që në mujt e parë të pranverës. Dhe kjo ka mujtë të sanohet me kohë, kjo ka mujtë të planifikohet me kohë, kjo ka mujtë të redizajnohet mënyra e punës e tyre. Ndërsa, saj përket, asaj që dëgjojmë në opinion, që me thonë nga një retorik të e për e thatë, fatkecisht që janë të vjetra, po dhe këte e ka ditë që veri e kurti, këte e ka ditë tër opinioni jonë, këte e ka ditë edhe në momentin kur ka hynë garë me marë pushtetin, po edhe në momentin kur ka arë me pushtet, ka arë me zotime, ka arë me premtime, ka ardhë me skenar, tash në delë që s'kan asë një plan për energjin, tash në delë që s'kan asë një plan për ndërmoret publike, tash në delë që s'kan asë një plan për sektorët më vital të shtetit, pra po kryuhën tash. Qeveria nuk është me kry studime, analiza, janë institutet shkencore, janë grupet specialistve, janë universitetet me kry, dhe krejtë që kanë digjon të kryministri dhe disa ministri përkohë se po studiojmë, po analizojmë, në kohë dimri, kur kriza është në kulmin e saj. Pra, si duket,
konceptualisht janë larg të dëshirueshme me menaxhu situatën çfarë jemi sot. Potencuohet pak më herët atë çështjen e çmimit, a mund të shmanget rritja e çmimit të energjisë elektrike? Në rrethonat që jemi është e pa imagjinueshme me çfarë force dhe fuqie mund ta shmangim. A do duhet rritur në asnjë mënyrë. Pra, por situatën që e kanë prunë deri këtu, un nuk shoh zgjidhje nëse vetëm fondet e mëdha, shumë të mëdha të qeverisë mund ta bëjnë. A duhet rritur, un jam kategorik që nuk duhet rritur dhe për gabimet e një qeverie nuk duhet paguajnë taksa paguesit tan, nuk duhet paguajnë qytetarët, nuk duhet paguajnë ata që nuk e meritojnë, edhe ashtu janë të e pagu. Pra, sot ju duket që nuk ka lëviz çmimi, por këto mjetet që po derdhen qoftë përmes dikun rreth 27 milion deri tash në shku përmes kostit në pjesën veri. Po, sa do të flasim për çështjen e verit pastaj. 20 milion shkuan te Keku për me dalë te Kesko. Dhe një planifikim që vetëm kosti ka bërë për vitin e ardhshëm janë mbi 38 milion që shkojnë prapë në linjat e jashtë të ligjshme, sepse ne kemi ngritë edhe një mocion, si më thonë, në gjykatë kushtetuese për këtë paligjshmëri të pagesave në veri dhe presim një vendim. Pra, janë mjetet të cilat janë të gjitha këto të taksa paguzve. Pra, kostoja është shumë më e lartë se sa ne e shohim në faturë. Hajde mbase filluat, diskutojmë për çështjen e veriut, cilat janë informacionet për shpenzimet si komision fakt për shpenzimet që bëhen të energjisë elektrike në veriun e vendit. Është e njëjta situatë, para shumë muajsh, më shumë se 7 muaj, pikërisht unë kam ngritur në komision shqetësimin që duhet të gjendet një zgjidhje për pjesën veriore. Në ne, nuk mund të merremi në pafundësi me problemet historike e të rrjedh paraja në mënyrë të paligjshme. Në dy, kishim mundësi me hapa të shpejt, me ulë dhe me zgjidh problemin. Në tre, kishte premtu qeveria Kurti, kishte zotu. Në katër, e nxorën rezolut, kërkoja fat 6 muaj. Parlamenti njanshëm pa votën e opozitës nxori rezolutën dhe pika 5 të rezolutës kuvendi thotë qartë, për 6 muaj qeveria Kurti duhet ta zgjidh problematikën e veriut. Përveç rrjedhjes së paras në mënyrë të paligjshme tek nga konsumatorët e veriut, ne kishim edhe një rrjedhje tjetër dhe unë përsëri të njëjtën, Partia Demokratike dhe unë e kishim ngrit çështjen e atë u shkriu një poligon i kriptovaluta ku konsumi është rrit. Nuk kena veprim as juridik, as policor, as administrativ për çështjen e konsumit të rritur në veri. I vetmi rajon që ka rritje të konsumit, tash e 6 muaj, është pjesa veriore. Asnjë veprim. Kaloja fati i rezolutës, asnjë veprim. Kërkum prap llogari publike, në komision dhe në media, nuk kemi asnjë përgjigje. Pra shkilet edhe vetë premtimi që kjo qeveri e bëri. Tani, nga ajo që i kërkum, pasi veç po dashka kështu, mos ta rrezikojmë kostin, të ndohet linë bugjetore, dhe isha të zgjidhet problemi, përsëri shku në emër të dividendave, në emër të formulave tjera, që të rrezikojnë prap një kompani shumë stabile deri tash kostin dhe mjetet për derdin. Nga ajo që kemi marrë zyrtarisht, deri në fund, do thot edhe në këte javë, kosta e shpenzime për veri përshkon në rreth 27 milion. Gjithë ky shpenzim, a duhet vazhdohet sipas jush me pagesat shtesë nga ana e qeverisë për energjinë e shpenzuar në veri? Jo, unë mendoj që duhet veproj shteti, ka bazë ligjore, ka institucione, dhe u dashtë me gjithë alternativë. Tani, a mund bëhet për një ditë, për dy javë, kjo nuk bëhet. Unë e di që kemi pas takimi edhe me dyrë të mbyllta me institucionet për kaqse të zgjidhjes së problemit dhe regulatori dhe kosti kanë qenë të gatshëm të dhënë ekspertizën e tyre. Ka alternativa edhe teknike, edhe juridike, ka alternativa edhe profesionale të zgjidhjes së këtyre. Dhe nuk kemi qenë të interesuar në asnjë moment, as si opozitë, të randojmë situatën politikisht, por situata profesionalisht duhet të zgjidhet. Ka Kosova ekspert në këtë fushë që dhënë zgjidhje, dhënë alternativa, dhënë propozime, dhe dashtë të jetë më proaktive qeveria. Nuk kemi pa hapat e nevojshme. Pra, nuk kanë ndërmarrë veprime konkrete mbi bazën e ekspertizës dhe të drejtës legale, ligjore. A është dashtë, zoti Sharet, veprohet edhe në kohën kur partia juaj ka qenë pushtet që të ketë veprime konkrete për këto problematikë? Po,
Partia jonë ka arrit në fazën deri kur e kemi lanë, si thash, e kemi lanë Kosovën me kapacitet prodhuese energjetik rreth 900 megawatt. E kemi lanë Kosovën me licenca të energjisë alternative, do thotë dikun rreth 150 deri 200 licencë prodhim megawatt. Janë në funksion sot, si rezultati asaj pune, thash, mbi 80 megawatt të erës dhe pritet që të hynë edhe 30 tjerë. Janë në funksion, janë një program qartë për zgjidhjen e këtij problemi energjetik. Janë në funksion 10 mini hidrocentrale, të cilat parimisht këta i kanë abrogu krejt, dhe pse tash është koha e tyre, do duhem shtetur dhe në pranver për ta zbutur krizën energjetike, se ka kapacitet të ujit, sidomos e zonin dimër, dhe komplet qeveria, duke një e këtë kalurë në pëdykës, e ka pru një situatë ekstreme të krizës. Jo, në deshtë në dëritë më shumë të qështja veriut. Një të situatë e kemi pasë edhe kërë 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 Qeveria jonë ka pas transparent dhe bashkëpunim ndërkombëtar për këtë punë. Kemi lidhur marrëveshjet, i kemi rishiku marrëveshjet, tash mos nalem me data, nga 2013, 2015, 2017, kemi i pregadit tër legjislacionin dhe kemi pru një situatë kur praktikisht kemi investu në 400 kV-shin autostradën, më të mirë energjetike që i ka rajoni dhe imi lidhë me Shqiprinë. Kemi pregadit infrastrukturën që sot ne të kemë mundësi me importun nga Shqipria. Me ndihmën e donatorve, me ndihmën e një planifikimi strategjik. Dhe sot e kemë 400 kV-shin, sot nuk më varmi nëse ne dojmë si shtetë, sot kemë sankcionën nga Serbia, po e kemë alternative dhe kemë autostradën energjetike. Si rezultat e atyre hapave, sot ne e kemë bursën Shqipëri-Kosovë. Si rezultat e këtyre veprimeve, sot ne kemi shumë mundësi tjera të operojmë si të panvarën. A është mbyllë procesi? Jo. A ka pasë të shime? Pajtohëm, ka pasë të shime. Po gjithmonë kanë qenë transparente. Gjithmonë kanë qenë të njohur opinioni. Dhe për të njëtat veprime, dhe i në ekstrem, jemi sha, jemi fy, jemi denigru, jemi linqu, jemi ndjek, sot të gjitha po bëhen, të gjitha po i përsërit, hala ma keqë. Për fundës të shkale, për shkak të hapsirës kohore, kemi parë para sa dita apo jave të themi edhe një problematik tjetër të qytetarët e shqiptarët e veriut, si do mësë të krojë vitako që kam pasë problemet vazhdushme me munges të furnizimit me energji elektrike. Qëfar është dashtë, veprojnë institucionet të ata janë ekstrem të shantazhuar, të diskriminuar, të nën presion maramens. Pra, jo vetëm që nuk mujmë, me gjithë afër, po janë në mshirën e atyre të tjerve që kur dojnë janë nalën rrymën dhe kur dojnë në shenë rrymën. Pra një situatë hala me eranë, vërtet është shqetësuese që të diskriminohet një lagje në atë shkallë. Por që sante edhe dje jemi bon pëthuj se barabar me ta edhe në qendrët Prishtinës. Kështu që Zotë Shale, ka që kishim hapsirën kohore për sonte, falimderit shumë për prezencen edhe për gjitha këto informacionet që datë lidhje me situatën aktuale me problemet me energji elektrike. Falimderit për jush me bindjen e plotë që të kalojmë të krizë. Një zgjidhje. Falimderit. Lidha Demokratike e Kosovës sot shënoi 32 vjetorin e themelimit të saj. Me këtë rast, kryetari Lumir Abdigjiku tha se për 3 dekada me radhë, LDK ka lënë gjurmë në formimin dhe ndërtimin e shtetit të Kosovës. Në mbledhjen e përgjithshme të partisë të mbajtur me këtë rast, kreu LDK-s ka adresuar kritika dhe për qeverisen aktuale, të cilin e ka quajtur populiste. Shënimin e 32 vjetorit të partisë e nisën me homazhe e vendosje kurorash me lule, tek varri themeluesit dhe ish-kryetarit të LDK-s Ibrahim Rugova. Nga aty kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku tha se për 3 dekada me radhë LDK ka lënë gjurmë në shtetformimin e Kosovës. LDK më 23 dhjetor të vitit 1989 është themeluar nga një grup intelektualësh të shuar të kohës, cilët në krye me atin tonë themeltar të shtetit Kosovës, të vetë lidhës demokratike të Kosovës, të lëvizjes tonë nasionale, i kam prirë një procesit të madhë që është kërërgzuar fillimisht me lirinë e Kosovës, më pas me pavarësinë e Kosovës dhe procesin e shtëndërtimit. Me rastin e 32 vjetorit të themelimit, LDK në orët e mbrëmjes mbajti edhe një mbledhje të përgjithshme në të cilën i pari partisë
tha se në zgjedhjet lokale kanë bërë rikthimin politik dhe se janë drejt arritjes së fitores së madhe të LDK-s në vend. Para aktivistëve të partisë, Abdi Gjiko kritikoi edhe qeverin Kurti, të cilën e quajti populliste. E udhëhequr nga populist që zgjedhin mjete për të pushtet, e toksikuar nga diskursi politik e polarizues në vend. Kosova nuk po arrin as të hedh hapat e mëdhenj në zhvillues në vend, e as ndërtoj ura bashkëpunimi të brendshme, edhe më pak ura komunikimi me aleatët tonë tradicional jashtë. Potenciali ynë ekonomik, arsimor, shëndetësor, ligjor, social e ndërkombëtar është peng i tegeve populiste, që gjejnë fajtor për mosveprimin e vetë. Republika jonë, Kosova shtet i pavarur e sovran, udhiqet nga mosbesues të saj. Ajo po përdoret si platformë e revansheve historike ndaj të kaluarës së lavdishme të lidhje son popullore që sot po shënon 32 vjet. Abdi Gjiku tha me këtë rast se mbështetja masive popullore e fillim dekadës së dytë për LDK-n ishte konfirmimi mbështetjes së pandryshueshme qytetare për misionin historik të nisur nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe pritari Ibrahim Rugova. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike u ka bërë thirrje sot qytetarëve të Kosovës që të vaksinohen, pasi vetëm në këtë mënyrë ata do të jenë më të sigurt kundër pandemisë gjatë festave të fundvitit. Nëpërmjet një postimi në Facebook, instituti kërkon nga qytetarët të marrin dy dozat e vaksinës. E Ministria Shëndetësisë, sipas të dhënave nga instituti, njofton se gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Nga 1983 testime të kryera janë shënuar 4 raste të reja me COVID-19, ndërkaq janë shëruar 5 qytetarë. Aktualisht, numri rasteve aktive është 321. Ndërkohë, në 24 orët e fundit janë dhënë 2006 dozat të vaksinës. Varianti Omikron i është identifikuar tashmë në shumë vende të botës, ka mbërritur edhe në Shqipëri. Lajmin e ka konfirmuar Eugena Tomini në mbledhjen e Komitetit Teknik të Ekspertëve. Në këtë mbledhje u bë ditur se aktualisht në Shqipëri janë konfirmuar dy raste me variantin Omikron. Tomini tha se dyshimi për prezencën e tij në Shqipëri është konfirmuar pas analizave të kryera në Gjermani. Ajo tha se edhe pse ky variant i virusit është konfirmuar në vend, aktualisht vazhdon të jetë dominues varianti Delta. Stacioni autobusëve në Prishtinë sot ishte mbyllur për disa orë nga policia e Kosovës. Kjo pasi që rreth orës 14 policia kishte pranuar një thirrje anonime nga një person i cili kishte deklaruar se ka vendosur një mjet shpërthyes brenda hapësirave të këtij stacioni. Kjo ka bërë që policia të intervenoj shpejt duke evakuuar stafin punonjës dhe qytetarët e shumët aty, por pas hetimeve të plota doli se informata ishte e pavërtetë dhe stacioni autobusve u lirua për qarkullim pasi aty nuk u gjet asgjë e dyshimt. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës në bashkëpunim me emisionin e SBS në Kosovë kanë ndarë çmimet vjetore për gazetari 2021. Çmimin për kronikën më të mirë televizive mori gazetaria RTK-s Valdete Osmani, ndërsa gazetari më i mirë i vitit u zgjodh Kastriot Berisha nga kallzon.com. Çmimi për web kronikën më të mirë ju dha gazetarit Arton Fak Konushevci nga Radio Evropa e Lirë. AGK ndau edhe mirënjohje post-mortum për gazetaret kosovar. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës në bashkëpunim me misionin e OSBE-s në Kosovë kanë bërë ndarjen e çmimeve vjetore për gazetari 2021. Me çmimin e parë u shpërblye Kastriot Berisha nga kallzo.com për hulumtimet e tij në fushën e drejtësisë gjatë vitit 2021. Çmimin për storjen më të mirë televizive e mori gazetaria Valdete Osmani nga RTK. Për web storjen më të mirë u shpërblye Arton Kunushevci nga Radio Evropa e Lirë, ndërkaq për herë të parë u nda edhe çmimi për kameramanin më të mirë, çmim ky që e fitoi Denis Slovinja nga kallzo.com. Gazetarët kosovar kanë vazhduar të punojnë edhe si vjet për interesin e publikut, mbi të gjitha duke mbajtur qeverinë përgjegjëse për vendimet që merr. Pavarësisht pra ndryshimeve të qeverive e legislativit, skena mediale e Kosovës vazhdon të mbetet pluraliste dhe luan rol krucial në demokraci. Ka pasur gënaci që të shoh që në vitet e fundit Kosova është ngritur në renditje në kuptimin e indeksit të lirisë shtypit apo medjave në botë, duke u ngritur në disa pozita në vitet e fundit,
Dhe kjo absolutisht nuk mund të merret si mirëqen. Ndërka çmimi postmortem për punën në media ju nda gazetarëve të ndjerë Sulejman Gashi, Bedri Sadiku, Ramu Shtahiri e Shaban Arifaj. Shaban Arifaj, kontributin e ti ja dha gjithë karjeran, mund të them, medias dhe së fundi edhe publicistikës. Kontributi ti jashtëzakonshëm u pa edhe në vitet e 90-ta, deri në luftë, që vite që njën si tërë informativi Kosovës, por jo vetëm të ti, edhe të shumë kolegëve të tjerë, gazetar, gjirues dhe fotoreporter, të cilën fatkesisht institucionet nuk ju anjohën kur. Çmimet vjetore për gazetari nga Asociacioni Gazetarëve të Kosovës janë rikthyer këtë vit pas një pauze 5-vjeçare. Kisha protestante për nder të natës së krishtlindjeve ka vendosur që sot zbashku me komunitetin e saj të dalin në sheshin Zahir Pajeziti për të kremtuar natën e tyre me që kushtet e krijuara me pandemin nuk u kanë lejuar që të festojnë brenda objekteve fetare. Ndjekim një deklarat të pastorit Artur Krasniqi nga Kisha protestante e Prishtinës. Është festa krishtlindjes dhe si komuniteti krishtër, ku do në botë ne festojmë krishtlindjen si ngjarën më të rëndësishme, historinë e njerëzimit, shfaqjen e dashurisë perëndisë për gjithë njerëzit. Tu e ditë këtë vit që është shumë vështirë me u takuar në fakt vitet e fundit për shkak të situatës në cilën po kalojmë. Kemi vendosur të takohemi këtu jashtë në shesh, që të kemi mundësi të festojmë bashkë, e të njëjtën kohë kemi dëshirë që atë dashuritë perëndisë kemi mundësi me bartë me gjithë qytetarët e Prishtinës. Që dëshira jonë, e lutja jonë këtë kohë krishtlindje është që paqja e Zotit mbretërojë në zemrat, në shtëpitë e çdo qytetari të Kosovës.